Pasha Allahun, pak pasha Allahun. Pasha Allahun prank, ho? Ku kështu bon, what the fuck? Të ta shqipe e ka kuptu se ka pak shtirë kjo me besu. Tash, po kanë. Ta shqipe kur ta thirri s'ka me ma qelë. Qa, thash, nuk ma qelë shqipe so nervës për momentin, është të kojt në shta. Okej. Shqipet e mija, pasha Zotin që më keni bon, bro, shumë mërë kesh që ja bon Arosës këton, po bro, a ka mundësi 10.000 like ka mi bon? 10.000 like ka boni për ton. Oh, më ka qu diçka. Vesh pak se dia muj me qitë në YouTube e këto, mos unë diçka vesh për mu, vesh pak që më ka qu muj me qitë. Shqipet e mija, kaq ka qenë për këtë video. Presoj që jeni të kënaqur tani, që ma keni, që çfarë keni bërë. E sheh vetën në YouTube. S'po foli unë ma shumë. Bye tash. Okej, shqipe pja lon qështu kurioze mu kon, as nuk pja qeli telefonin as hiq. Kështu që po munona shqipe me lon kurioze tash kur ta sheh kjo videon, që aty ko me kuptu qon puna, se tash kjo shqipe alo është. Ah.